Chiara Tito si rallëherë ka bërë një dedikim tepër të ndjerë për partnerin e saj Luiz Elli. Ata kanë festuar një vjetorin e lidhjes së tyre dhe që prej asaj date mes çiftit ka ndodhur një sër hapash të rëndësishëm: fejesa, martesa, celebrimi dhe më në fund pritja e ëmbël e vajzës së tyre. Chiara ka dashur që të gjithë përkushtimin dhe dashurinë ofruar nga partneri i saj ta përmbledh në një dedikim të publikuar në Instagram. Se sot një vit më parë, jeta ime dhe jotja do të ndryshonin përgjithmonë. Sikur ta dija përfundimin e lumtur të kësaj historie, do i kaloja edhe një mijëherë ato sfida, vuajtje dhe peripeci. Në 24 dhjetor të 2022-shit të takova ty, më mbushe shpirtin plot dhe më dashurove pa kushte. Unë si shpërblim të dhash dhuratën më të bukur në jetë. Gëzuar një vjetorin të dua përjetësisht dhe faleminderit që më ke bërë të besoj në prallla, sepse çdo gjë që ti ke bërë për mua ka qenë perfekte.